A komu máte magazína? To patří. Šire, co tomu se lebe, či co bude... Tu chod, či ty mát míra to. Šire, kde bude karo? A ty máte všichni. Și să se gești necă mere și nici că. Bără. Până mor. Mor faci. Si pe ești cam pune în Ramazan. Mir, bă, mir, mir. Por da ce adot? Mă lai, bă. Mără me thonë, bă, më kashmi. Mësi ne, bă, o, Abdullah, mësi ne që të gjetët? Po, da? Mă lai, mără në është me thonë. Po, më ka shku menja për një darë, dhe besa që veç me një që darë kësha qelë një iftarë. A në të paguje, paguje mere. Për i zatë zotit, ma mundë së me marë që darë dhe jam razi, që atë dush me ba. O i drumë, s'kum dalë jo këtë me plëcu dëshira. Më pas pare e merë, mës pas pare shte s'kam shka me të bode. Jam të akord, veç me marë që darë. Kam dalë kësha shku në shpiti, kësha lonë që të patike. Veç të marë që darë se jam shumë ingratë. Ej, a po largo është tipi këtu bëndi era, haj këshire për në tane. Haj se po minare dhe më shtërit, hec pash zotin, hec. Hec, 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 hec. Hec pash zotin. Do da t'kum thonë mësë mi përzi, për të kalla me mandarina një qënë herë. O Allah, pasha madhën në tonë, pasha frimën që e marrën, inshalla jam gjenet li, atë dardhë, në gjenet a ha, e ta shioj, se në këtë botë, i meri nuk do të ha, dardhë, edhe krejt botën me madhon. Shire, e hej këtë ta, më nuk e lek tu. Ajde kuptu. Mere, mere gjuj e gjë. Ajde gjilë. Uenis. Qëka i të mu? Qëka po, dhe ma që piska qëllo, të të qoni unë isha gjë. Me qëta duhe, lebe se herë njëni që të mu këtë qitë, dhe se dhe bëma një dardhë, s'kam të paguj. Për edhe mua vëllë kërë kërë s'pa parës mje pëto. Mba që teme nuk im ledhe në këto. Po be vlaj, di që ti puna me pare. Ebe po është zotin. Po, kejt. A e se njovët kush ka aja, ja vish. Po, jabe më dok pas si njovështë, pas as që e njevësha vile. Pas du me njovët. Gjera, e kum qenën me fitu këto. Ditë Ramazani me më mështin gjina. Uenis, komandant e ko njëri, ollo. Kush be komandant? Komandant Burja. Qysh ti, ti s'pe nje, kejt e njojt, ti s'pe nje. Qiki komandant? Po, qysh shkujtën Te lutë, e di qëfa kontributi ka dhona, jo vlo? E pare herë që jam të një. Po ti e pare herë, për nuk kanë që ashtë të vish me piskatë, e di ku një isha, vlo. Marë. Gjëndat kontributi ka po ajtë ti, qëka të imi nuk e di që të ka lipë ti si ke dhona. Marë, e pash të shku i mërzitëshëm. A je i sigurt pash Allahin që kjo është konë komandanta? Pasha Allahin i sigurt jam, vlo. Betona në zëtë që i sigurt jam. Ti ke bu gabim, mu si di, e di që të mërzitëshëm i kon paku ka shkuna tonë. Unë si di shka si kjo ke puna, ku një që të për Ramazan, për edhe erdhë shumë direkt si me më provoku. Më jove për unë e di që me Ramazani, edhe vetë të li që fa njëri këto. A ma, qaj? Veç pak, dullo, es tu. As nëse si nëse të funë. Jo një darë, po, dullo. Nëse ti nuk e arrinë sot me adhonë komplet gajbën me darëdha, që ati që ka ke, ki me zonë ke ku ke. Nëse ti nuk mund është me adhonë, ti bukë që të të unësën ha. Nëse ti je ebë këtë gajbe me dardha, sa t'je gjallë t'i kemë angërë bukë t'one. Ma shpejt, ma shpejt, hec, hec. Vla, më s'ka nevoj më nervozu qëtë shumë, unë ishe gjithat piskat më, unë ishe këtë, në të ditë. Unë edhi për ma bitë që ti që shpe një ti. Se kom bitë, basha zotin se kom ditë. Këtë i njojnë, ba, e nizëm, se di shka. Hajtë, vazhda që, hec, edhi që Ramazani nervozu është, ty li që fa një dhe, po, puno vazhda të, Pa, që shë njerën gjënabë, ej. Oj ndëru, oj ndëru. Nëllë vesë pak së ndoshë. Kuj në i do më nëse? Oj ndërëm, nëse i merë këtë dardat, nuk me nëllë punën ati ku punoj edhe që e rruj familjar. Beja ime në Allah edhe betimin që kom dhonë, është me madhe se ti,
edhe thmi të tu. Ma ban halal, Allah, nuk mu me të një mu. Se i kom dhon besë Allahot, se unë sa t'jam gjallë. Ma në dardë nuk do t'ha. Selam aleikum, Allah i t'rujtë. Unë shka t'bash të se. Mejta dhe pa bukshtash. Selamu alaikum. Aleikum selam. Ju kemi lodhë këtë ditë, Allah i shpërblet, inshallah. Jo, jo, s'ka dërë, alhamdulillah. Po, përse se ndo bitë gjithve. Inshallah. Këtë rëgjim që e pomë sot pak i prekshëm, i dhimshëm, po të ditë mas mirit në e. Po, do më thonë, të rëgjimi vërtet është i prekshëm, por gjdo herë në si o gjallar, ju kemi thonë gjemati dhe ju themi besimtarve, të kenë kujdes në paradjukime. Nuk bën njeriu të paragjikon pse është me rroba jo të mira, pse ka fytyrën e zbehët, pse është ndoshta me nevoja të veçanta, pse duket ndoshta jo funksionar, pse duket jo i njohshëm. Gjitha këto janë shoqëri e në numër i madh i njerëzve dinë edhe të paragjikojnë, duke mos e njohur njerin pas afërmi. Edhe rastin të cilën na e pam, kemi të regjime të shumë të një sërin islame, na jemi në mujnë e Ramazanit. Besimtari du të me qenë në syqel, në trektien e vetë. Normal, zëtë trektar ka dalë për kafshatën e bukës, dhe zëtë trektar ka dalën për me nxerën një dinar dhe për me sytë e shpia halal. Mirë po, mrenda kretë kësaj pune, që ti jenë në trekti dhe jenë trek, dhe shetë pëjmë, dhe shetë perime, si kurse në këtë rast tregimi që ka pasën shumë loje, por prej atyre lojeve dhe dardha. Momenti i tregtarit në pazar, mos harojmë se na duke ndetë pazar, dashëm apo nuk dashëm, mund të rëshasim në gjunahe, mund të rëshasim në mëkate. Jo që ti ki dashën të bësh mëkat, por ashtu është tregu dhe ashtu është pazari, pejgamberi selam, çdo herë kur ka hinë në treg, ka bo lutje, dhe është frigu prej fitnes. Dhe ka bo një lutje në trek. Edhe në besimtarët tash, e sidomos trektari, sheh njerës të lojlojshëm. Nuk e dimi se ku shanë. Kemi njerës të cilët i shef në pamje shumë të bukur, pa ata mund me qenë vjedhës. Hajdut. Ka njerës të cilët mund të i shohit në pamje jo të mirë, por aj mundet me qenë një kontribuës shumë i madh i vatanit edhe i popullit. Sikur këtë rast, personin fjalë i cili, dhe me thonën, ka qenë kontribus i madh në popullin tonë, bile-bile edhe komën e ka lëndue, me të vetë me qëllëm që unë e sot edhe ti të plasë me Shqip, unë e sot edhe ti të jemi të lirë, unë e sot edhe ti që nuk ja dimi vlerën kësaj lirije, e dikush kur të paragjikoje prej jashtë, e pa dëshirë që këtë rast edhe trektari, kur e largon dhe i thot, me bo, vaki, une, mi e dhonë, gjdo njonit, ka një dorë që, une, kur do të fitoj, teprimi i njerëzive, por edhe fukarallëki dhe gjendja ekonomike e ka bot vetën, por trektari i cili është pak mas i qelë, i sheh njerëzit edhe nga larkë edhe ma afer se kush mundet me qenë nevojtar dhe kush mundet mës me qenë nevojtar. Sa ata të cilët jenë mësu vazhdimisht të kërkojnë, edhe ato dihen, por ka njerëz të cilët nuk janë mba ftyra, ka njerëz ka nevoj që të ndihmojmë, edhe atë shumë, por ato nuk dalin prej shtëpijës tyre ta kërkojnë ndihmën, sepse ka ftyrë dhe i vend turp. E ti dush me gjithë këtë njeri që i vend turp dhe ka ftyrë, që kësh jo një dardhë, po që janë ndihmojsh këtë hargjën e Ramazanit, pak dhe tishe. Në këtë rast, kur dikush është i agjerushëm, normal, por edhe është kamnor, edhe i shkon mendja për një liman, i shkon mendja për një dardhë, si kon rasin e tregimit, i shkon mendja për diçka tjetër, por i ngrate nuk ka me shka ta vleje. Edhe kur ti drejtohet tregtarit, se momentin që une do t'i siguroj, ka me ta këthi dhe ka me ta pagu, ti mëse pritaj ta thotë më këtë fjallë. Jo një, po di, jo një kilogram, po di kilogram, jo një gjithë najloni, po një najlon, e këso me ratë. Mirë po, kur ta bëjsh ti gjestin e parë, edhe shpërblimin e kjetë madhë, se ma vonë do ta kuptesh se kush ka qenë, dhe qëfar kontribuzi ka qenë, por shpërblimi nuk e kima.
Parat, shpërblimi është ditët e para. Sepse ajo është i sprovum. A mund, aty të ishte da, a mund, ndështë ta kedhe një shfarë sprovi kjo për trektarin? O, sprov, pa të shim, sprov është. Sepse, shiko, edhe ti si trektar, herdo kurdo, për atë pasurin tonë dhe duhet ta pastrash. Trektari, gjehtari, artari, puntori, i cili fiton, duhet zëqat me dhonë. E zëqat e jotë i kse pasurin, qka është, ti atë e ke. Edhe mundohu, por nuk flasmi për zëqat, flasmi për sadaka, se sadakaja ti trunë për i të këqijave, sadakaja ti ta pastronë malin, sadakaja ti trunë pazar, sadakaja ti shpoton për shumë sendeve të cilët ka pasën me të ndodhën, por ndoshtë që e dardhat ka shpotua. Se ka raste për shembull, enes, ka ndodhë një ndeshje shumë e rëndë, edhe kur e shefti prej anësh atë ndeshje, thotë tu s'pas ka metë njërë gjallë. Makinat të përplasura, copa. Edhe vjen ti dhe thotë, shka u pas ka bobe këtu, sa bejt pas ka në vdekve. Jo, bëtë të unë e kom qenë shoferi. Qishbe ti ki qenë shoferi, hej, kre është laku, njeri kam bejt gjallë. Kush e ka shpëtu? Qa e dardha. E ka shpëtu qa e molla. E ka shpëtu 10 dinar që e ka dhonë sadako para 20 viteve, ama ki e ka haru, ama Allah ja ka registru. Paratë, nuk duhet të harajmë. Si do mos këtë mujtë e Ramazanit. Nuk ban të jemi dorështërngum. Po duhet të jemi dardhanës. Të jemi gjimertli. Që ndihmojmë atyre të cilët kanë nevojë që ndihmojmë. Pa më parasysh kush vjen, se nuk bëhet nomi nëse ti dikujt na ja jep një drejtës, ja jep një dartë, ja jep diçka çka ndoshta i ka shku mendja. Po mos Allah vendin i gruaj e cila është atë zonë. Halo më tepër i shkon mendja. Edhe ti e refuzon. Mokati është ala më i madh. Por atë në këtë situata e këshillojmë veten, por gjithë tregtarët, por edhe gjithë besimtarët, nëse na vjen dikush te dera, nëse na vjen dikush te dyqani, nëse na vjen dikush te tezga, nëse na vjen dikush në punën ku punojmë dhe ti e ke mundësinë diçka të kontribuosh dhe t'ja japish, mos e dal dorën. Se çdo herë dora e cila jep, asnjëherë nuk paksohet. Sa Allahu me 10 ta paguon, jo me 2. Me 10, jo me 9. Me 10, jo me 8. Për një të mirë 10 shkruhen, për dy të mira 20 shkruhen, për 3 të mira 30 shkruhen. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na ka mësuar se nuk është një punë e mirë me 2 fish, por me 10 fish, deri 700 fish, thot Allahu dhe Xhelal. Kështu që edhe në këtë rast me tregimin prekës të cilët vetëm se e pam, marrim mësime të shumta. Mësimet e shumta janë se njerëzit të cilët me një farmonire janë me nevoja të veçanta, me një farmonire janë të nevojshëm, me një farmonire janë të papunësum, me një farmonire është i punësum, por nuk ja del deri në fund të muajit. Mos e prit të dverit e tezga, por banu ti aj që do të shofësh prej pak më lark, edhe që kësh një dit në mbramje që nuk të qef kërkush, edhe që alon shkutijen të dera, që mos e dije kësh e kalon atë kuti, edhe aj të lutët për tije, por edhe ti që e shikzum edhe i lumëtur të Allahu dhërgjelal. Allah shumë liftë, për këtë sfikim, briljant. Allah ndërë, fejdi ushë.